temat më të dhimbshme, më të mprehta të shoqërisë sotme shqiptare, të krijuara nga kjo vjedhje që te i kalon çdo imagjinat të fondeve publike dhe pasurive publike, por të shoqëruara nga një humbje totale e ndjeshmërisë të atyre që vjedhin ndaj viktimave të tyre. Qytetarve, mjafton të rikujtoj këtu se si Lubi Balluku përsëriste dje, duke menduar se po m'akuzonte se ka shitur Hotel Dajtin për t'ju dhënë bonusin pensionistëve. Po në qofë se e kam bërë për atë qëllim, kam bërë gjërë më të mirë. Dhe unë po ja u them këtu ju, ja u them këtu. Kur shofë që kju ka dhënë trafikantëve 6 milion metër katror troje turistike me një euro, kur një miher para qeveria jonë do t'i nëzirëte në tre gato dhe ato para do i pëte pronarve dhe pensionistëve, dhe kur nuk mund vepronte në këtë mënyrë. Pra, ju kishim dhënë parate Hotel Dajtit, pensionistëve, sikur ja u kishim dhënë armiqve të egër të shoqërisë shqiptarëve, jo njerëzve që në çdo rrafsh, në rrafsh moral, në rrafsh njerëzor, në rrafsh ligjor, asnjëherë nuk u del borxhi. Nuk u del borxhi sepse janë prindër, janë gjyshur. S'u del borxhi sakrificat që kanë bërë ata. S'u del borxhi se kanë shkrirë jetën, muskujt, energjinë, mendjen në këtë vend. Nuk janë larguar, kanë punuar këtu. S'u del borxhi sepse në mënyrën më të pamshirë krijon një diferencë të tmerrshme midis rrogës maksimale dhe pensionit, të themi maksimal, pa nuk po themi minimal. Në Shqipëri rroga mesatare është 1.10 e rrogës Dumanit, është 1.7 e rrogës Edi Rams. Në Shtetet Bashkuara rroga mesatare është 1.5 e rrogës Presidentit. 1.5 e rrogës Presidentit. Pa diskutim. Në Gjermani e njëjta me rrogën e kancelarit. Dhe kudo. Po vetëm ata që kanë mendësi që të shumëzojnë me zero qytetarët i lejojnë vetës gjërat e tilla. Pra na ne bëm gjë shumë të mirë. Keni bërë gjë jashtëzakonisht mirë. Ne ato, edhe njëherë, edhe ju lutëm shumë, në të gjitha takimet me zgjedhësit, duhet i bëni të qartë që absolutisht do të jenë alfa e programit tonë. Ato amandamente do votohen vitin e parë të qeverisës tonë. Dhe ishte gjë, mendoj unë, shumë serioze, dhe një përgatitje shumë serioze që u bë, sigurisht nuk do i pranoni, dhe argumenti ishte se u kishim dhënë pensionistëve paratë të shitjes Hotel Dajt. Po kjo në nderon, jo kishim dhënë armiqve, ja shitëm bankës dhe ja u thëmë këtu prapë, jam mirënjohës bankës që e bleu, Po, pamërësi se ata e arrestuan fulanin në Verbri, pa asë një fakt pra atë blerje kryesisht që ishte e tëra ligjore, po kulla aty s'mund të rëtoj. Nuk do nërtoj. Nuk mund të amirin oligarkët atë. E mori banka, e ka rekonstruktua, i ka ruajt originalitetin e vetë, dhe ajo është një ndërtesë që të rashgohë, që të regonë se Tirana
edhe në vitet 40 shekullit kaluar ka pasur ndërtim të tillë dhe ndero. Të nderuar deputet, nga të gjitha aferat korruptive, nga viti 1990 gjerë sot, afera me madhe korruptive në historinë e këtij vendi është porti Durrësit. Në rafshin, në raport me qytetarin, ky është ndëshkimi më i madh i qytetarëve shqiptar pas ndëshkimit që ka bërë Enver Hoxha me bunker shqiptarëve. Po. Ai për shumë vite 30% buxhetit e futi në bunker. Por dhe sado që përpiqen, por në qofse e konverton me dollarin e sotshëm atë shpenzim, ai mund të jetë 5, mund të jetë 8 miliard dollar të groposura, të varrosura nga një paranojak në një kohë kur shqiptarët përjetonin urinë e zgjatur. Por pas bunkerve nuk ka një vjedhje më të tmerrshme, më të madhe se vjedhja me portën e Durrësit. Ne kemi denoncuar, siç e dini, jemi përpjekur me të gjitha çfarë kemi patur në dorë ne, e kemi dorëzuar edhe në prokurori dhe kudo, në gjykatë kushtetuese, por kjo nuk ka të ndalur. Ky është një krim që si është bërë ndonjëherë në vendi. Porti i Durrësit, i cili pa asnjë lloj vështërsie arrinte në 4 milion tonë kapacitetin, dhe ne lam një tender të gatshëm për thellimin e tij, gjerë në ankorimin e anijeve 50.000 tonëshe nga një kompani e fuqishme gjermane. Porti i Durrësit është porti më natyral i Shqipërisë. Pse? Se është distancën më të shkurtër për të gjithë mesin e Shqipërisë, që është të gjithë shumicë e popullatës, si të është porti i Vlorës, porti më natyral për jugun. Po kjo është çmim, është kosto. Kjo ka ndikim direkt në çmimin e çdo gjëje që importohet. Tani, çfarë thoshte Edi Rama, siç e dini ju? Thoshte që këtë portin e ri, shqiptarët nuk do harxojnë 100 darg. Do e ndërtoj privati. Do e ndërtoj privati. Tani na del se shqiptarët do të harxojnë 1.3 miliard euro për ndërtim në portit të ri. Kjo është një, përveç faktit se troje toksore dhe ujore, se ndërtohet marina, jaht marina Durrës, troje toksore dhe ujore të portit shkojnë së paku 3 miliard euro. Ku Sheiku Al-Alabar, që investon gjithsej 70 milion, me Edi Ramën dhe botën e nëndhëshme, do të ndërtojnë 12.500 apartamente dhe 6 hotele super luksoze me 6 atyre. Tani, do të shprej një mirënjohje të madhe mediave gjermane, e cila në mënyrë të përsëritur po qëndron. Fat i madh që mediat qëndrojnë në avokatim e interesave publike
të shqiptarëve dhe qytetarëve europianë. Ne sot, ju i keni pa, i keni lexuar, ato informojnë se afera po shkon drejt Ekuadorit, drejt klaneve shqiptare të drogës në Ekuador, të i të Diramës. Po që kështu është e Dirama, ato thonë është një oligark, jo është e Dirama vetë, oligark është një, sigurisht është bashkëpunëtor me Ramën, a i që mund tjetë, po këtu është e vërtet është e Dirama vetë. Pra, ne duhet kryojmë një komision hetimor parlamentar, kemi luftuë për te, është bërë punë, janë bërë konferenca, janë bërë shumë veprimtari opozitare për të ështu, por tani ne duhet bëjmë një komision, duhet kërkojmë një komision hetimor parlamentar për të bërë transparencë gjerë në fund, se të gjobisish qytetarë shqiptarë, pa ato 1.3 miliard euro, hajde të dyfishojnë me njëherë pensionet. Të gjitha pensionet. Edhe porti Jaku është porti Durrësit, është një mrekulli, është i vlerësuar nga komisionit, nga sekretariati transportit me një rëndësi strategjike, u përpoq të tërhiqte NATO-n, por NATO nuk ra në kurthet e Edi Ramës. Imagjinoni djerë ku shkon me një smure njëriu tërheq NATO në një nga aferat me korruptive të kohës. NATO-ja, qendroja e Palkunur, NATO-ja vetë ka patur vlerësime të qarta për portën e Durrësit, mbasi në mënyrë të përsëritur ushtritë e NATO-s kanë zbarkuar nëpërmjet portit të Durrësit si njësit, ashtu dhe mjetet e makinerisë tyre luftarake për manovra shumë të mëdha që janë zhvilluar në territorin e Shqipërisë, qoftë në Bregdet, qoftë në Biz. Kështu që kjo është një moment, një ky komision është një rëndësi shumë të madhe. Tani, kemi një problem tjetër. Problemi i dosjeve që ne dorëzojmë në SPAK dhe mbylljes që u bën SPAK-u me urdhër të partisë këtyre dosjeve. Ka mjaft që mendojnë se pse ne i dërgojmë, pse ne japim kredibilitet, pse ne bëjmë, të gjitha ne i themi se ç'është SPAK-u, ç'është përfaqëson të gjitha këto. Por ne kemi një arsye themelore. Ne nuk jemi për një shoqëri parashtetërore. Jo. Ne jemi të vetëdijshëm që jemi një diktaturë dhe mbi këtë vetëdi ndërtojmë luftën dhe betejën tonë. Jemi një diktaturë. Dhe që skapi është vegël i diktaturës, këtë nuk kemi asnjë lloj mbyshje. Por ne nuk dalim, nuk sillemi si në një shoqëri parashtetërore. Kjo është motivi kryesor. Pse ne? Dhe ne zbatojmë ligjet. Ne jemi për shtetin ligjor. Ne jemi parti që skemi qëllimi ynë. Më kryesor është rivendosja shtetit ligjor në Shqipëri. Por, tani, të gjitha dosjet që skrapi partisi ka mbyllur, të gjitha dosjet që kanë të kalua afatet ligjore, do t'i drejtojmë në gjykatat duke paditur autort e krimit elektoral dhe skrapin si bashkëpunëtor të tyret që mbyll dosjet. Në përmjet gjykatave, ne ndjekim spiralin gjerë në Strasburg. Strasburgu, dosjet që nuk kalon në për etapat gjyqësore të vendit, nuk pranon. Ne tani, çdo dosje që ata e kanë mbyllur, ose në shkeljet ligjeve e kanë devjue tek prokurori tjetër, se adha ata shkeljet ligjeve, se të qosh në përshkopi,